illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار I madhi Zotën Kur'anin famlart i tha profetit ton paqa e Zotit qof me ta. Febi ma rahmetin min Allahi linte lehum. Ishte mëshirë prej Allahu Xhelle Xhelaluhu që t'ju tregove i but me ta. Walau kun të faddan ghalidha l'kalbi lem faddu min haulik. E si kur ti të ishe i vrashtë dhe i ashpër me ta, ta do t'largoheshin edhe nga feja. Do të largoheshin prej teje dhe do të largoheshin edhe nga feja dhe vazhdon porosia e minore duke e porosit të dashurin e ti Allahu Xhelle Xhelaluhu Muhammed Mustafa duke i thënë se si të sillet edhe se si ta ketë moralin me njerëzit si ti ndërtoj marrëdhëniet me njerëzit fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Prandaj ti Muhammed fal, fal edhe tolero dhe kërkoj falje Allahut për ta dhe konsultohu me besimtarët e mençur dhe të mirë për çdo çështje. Fe idha azamta fatawakkal ala Allah. Nëse ti o Muhammed pastaj e vendos për diçka që duhet ta veprosh në një formë caktuar, atëherë mbështet ju Allahut dhe vazhdo me lejen e të Madhit Zot. Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit tim qof me të, njeriu më i madh. Njeriu më i dashur i njerëzimit, njeriu më i dashur i Allahut Xhelle Xhelaluhu. Njeriu i cili ditën që do dalim neve përpara Zotit, do të jetë i vetmi që në fillim pra i pari do të ndërmjetësoj për ummetin e tij sepse është i vetmi që i ka falë Allahu gjithçka prej mëkateve dhe të mëdhave. E rujti Zoti pra nga dënimi dhe i fali gjithçka e megjithatë i madhi Zot Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam me gjithë gradën edhe pozitën, megjithëse është i falur dhe megjithëse është i shpëtuar, Allahu e porosit që ai të përsosë moralin dhe të tregoj kujdes me sjelljen e tij me njerëzit. Madje xhamati nderuar Allahu xhelle xhelalu kur e lavdroi Kur'anin famlar, pikërisht e lavdroi për këtë cilësi të tij e ma innaka la'ala khuluqin adhim. Dhe ti o Muhammed me të vërtet je me moralin më të lartë dhe me moralin më të përsosur. Disa e kuptuan fenë, por se e kuptuan të gjymtyr atë. E kuptuan fenë të gjymtuar atë, e kuptuan pjesë, morën një pjesë të fesë dhe u kapën fort pasaj dhe lanë pjesë të tjera të fesë. Por feja islame bashkë me besimin Allahun Xhelle Xhelaluhu dhe pastrimin e zemrës edhe të shpirtin nga devijimet edhe nga dyshimet edhe nga besimet e kota ka edhe moralin ka edhe sjelljen e mirë e cila është edhe kjo pjesë e besimit të pandar. Është pjesë e besimit të pandar edhe këtë gjë neve na
shkaron shumë bukur kur e pyesin Aishën, Zoti qoftë i kënaqur me të njeriu që më së tepër mi kishte jetuar me profetin alayhi salatu wasalam, bashortja e tij më e dashur. I thon si ishte sjellja e profetit alayhi salatu wasalam. I thot kanë khuluquhul Kur'an. O ummeti i Kur'anit, o ummeti i Kur'anit, ju që besoni fjalën e Allahut. Sjellja e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam ishte Kur'an, sepse ky Kur'an, siç është besim, siç është rregulla, siç është ligja, ashtu është edhe sjellja dhe është edhe moral. Edhe morali është pjesë e mesazhit dynor dhe e dërgimit Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, pa të cilin pra feja nuk është e plotë, edhe nuk është besimi i plotësuar. Fjalët e pista, sjellja e keqe, shpifja, sharja, ofendimi, përçmimi, të tëra këto pra burojnë nga problemet që njeriu i kanë zemrën e tij dhe pikërisht problemet që i kanë besimin e tij dhe në kuptimin e fejes, pra nuk e ka kuptuar fen ashtu siç duhet. Allahu xhalla xhelaluhu na urdhëroi qartë Kur'anin famlar: "Wa ahsinu, inna Allaha yuhibbul muhsinin." Dhe të regohu një bëmirës, sidhu një mirë me njerëzit edhe me tjerët në gjdo aspekt. Mirësin sjellje me Allah, mirësin sjellje me njerëzit, sepse Allah hu i donë ata të cilët janë bëmirës, pra e regullet sjelljen edhe moralin e tyre. E nëse nuk do të regullosh sjelljen edhe moralin tënë, nëse ti me prindin nuk sjellesh mirë, nëse ti me njerëzit e tuaj, me familjarët e tuaj nuk sjellesh mirë, nëse ti me komshiu nuk sjellesh mirë, edhe thua që unë kam besimin e pastër edhe kam fenë e pastër edhe kam fenë e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, po të them që ti mund pretendosh se e ke fenë e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, por se nuk je duke e vepruar ashtu siç duhet. Ti nëse ti ke probleme me vëllain tënd ose me motrën tënde, nëse ke probleme me shokët e tuaj edhe me vëllezërit që të rrethojnë, atëherë shif se fenë tënde e ke të cunguar dhe nuk e ke ashtu siç e zbriti Allahu xhelle xhelaluhu, por don me kuptuar fenë ashtu siç dëshiron ti dhe jo ashtu siç është ajo. I përmendën profetit alayhi salatu wassalam një grua. I thanë i dërguari Allahut, falet shumë, edhe agjeron shumë. Ajo ka adhurim pa mas, nuk ka kufi adhurimi i saj, gjithë natën falet namaz natë, edhe gjithë ditën agjeron agjerim na file, por se ka një problem, se ajo cënon edhe mundon komshion e saj ose komshien e saj me fjalë, goja e saj nuk rriur, fjalet i flet pa kontrolu, mundet ajo nuk e ka përmend hadithi se çfarë, vetëm Zotë mundon me fjalë, mund tjetë nga më e vogla deri tek më e madhja, deri tek shpifja dhe tek ofendimi. Pra sillet keq, nuk i kushton rëndësi fjalëve që thot për komshiun, megjithëse komshiu mund të ishte besimtar ose jo besimtar. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam, ajo është një zjarr. Ku shkoi namazin, edhe ku shkoi agjërimi i saj nafile, ku shkon adhurimet e mëdha, kur neve kjo fe e madhe dhe ky profet i madh na thon që sjellja është pjesë e besimit, edhe nuk mundet njeriu pra për të pretendojë ose nuk mundet që të llogaritet se është për njerëzve që e ka besimin të plotë edhe besimin e fuqishëm, e nga ana tjetër ka probleme të mëdha në sjelljen edhe në moralin e tij. A nuk zbutet zemra, o vllai ime dhe motra ime, me hadithet e profetit alayhi salatu wassalam? Ki kujdes se kjo është smundje e rëndë në zemër. Në hadith të vërtet, profeti alayhi salatu wassalam thotë edhe na qartëson neve se kur u pyet i dërguari Allahut për veprat të cilat do ta fusin njeriu më së tepri në xhenet. Kush është synimi i çdo besimtari? Pse besojmë Allahun? Pse besojmë ditën e gjykimit? Pse mundohemi neve që të jemi në rregull me ligjet e Allahut edhe të bëjmë ato që i kemi të urdhëruar edhe të lëmë ato që i kemi të ndaluar? Sepse neve duam të fitojmë xhenetin e Allahut. Kush është gjëja e cila më së tepri e fut njeriu në xhenet? Nuk ka nevojë të pyesësh ti se kanë pyet ato cilët kanë qenë përpara teje, se kanë qenë shumë më të mëdhenjakos për ty se sa ty edhe se sa unë për fenë Allahut, edhe për xhenetin edhe për suksesin e kësaj jete dhe ditës tjetër. Prandaj do të shohësh se një përgjigje shumë e fortë, edhe një përgjigje shumë e bukur vjen prej Muhammed Mustafa alayhi salatu wa
selam, thot i dërguar i Allahut, teqwallahi wa husnul khuluq, devotshmëria ndaj Allahut, por jo vetëm ajo, edhe morali i mirë, të dyja së bashku pra largimi nga mëkati, largimi nga e keqja, largimi nga gjunahet, sepse ka dikush që thot që gjunahet nuk kanë problem, mjaft që ti të kesh besimin e drejtë. Nuk është kjo rruga e besimtarëve të parë, nuk është kjo rruga e profetit alayhi salatu wassalam, nuk është kjo rruga e sahabëve. Dhe ka ardhur puna deri aty, sa që do të shohësh se do të kesh besimtar, të cilët bëjnë lloj-lloj gjërash edhe lloj-lloj mëkatesh, s'ka problem se besimin e kam të pastër inshallah, jam rrugë drejt. Do të shohësh hajdut me tauhid, do të shohësh spion me tauhid, do të shohësh pastaj njeri i cili ofendon edhe shan me moral, imoral me tauhid, kam tauhidin unë. Ndërkohë që vllai im dhe motra ime, hajde të hapim neve historinë islame, hajde të hapim neve hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, edhe do të shohësh që ky njeri i madh, ky gjigant i njerëzimit, asnjëherë nuk shau, asnjëherë nuk ofendoi. Rrugën e kujt ndjek ti vllai? A ndjek islamin apo çfarë feje ndjek? Ndjek islamin. Si e ndjek islamin? Ndjek sipas librit të Allahut, sipas traditës profetike dhe sipas kuptimit që patën brezat e parë, që ishin brezat më të mirë, sahabët e profetit alayhi salatu wassalam dhe brezat që ndoqën ato tabiinët ose tabi tabiinët. E po atëherë vllai im, mos u bëj gënjeshtar dhe mos gënje vetveten tënde, sepse prej tyre nuk do të shohësh asnjëherë sjellje të keqe, as me komshiun, as me vllain musliman, as me përçmim, asgjë. Pra nuk do të shohësh se ato kanë përmend ose kanë bërë sjellje të cilat çalojnë prapë. Por se kanë qenë shembulli më i lartë se e kishin kuptuar mirë, se sjellja e mirë, edhe morali i mirë, edhe të dhurosh dashuri për besimtarët është pjesë e besimit. Innamal mu'minuna ikhwa. E vendosi Allahu xhalla xhelaluhu dhe zbriti prej shtatë qejve dhe tha se dashuria për muslimanin është pjesë e besimit. Dashuria dhe respekti që ta falësh, ti buzqesh, ta presësh me mirësi vllajën tënd dhe ta përcjellësh me mirësi është pjesë e besimit. Edhe tha që nuk është besimtar i mirë dhe i plotë ai i cili nuk don muslimanët edhe nuk don për muslimanët atë që e don për vetveten e tij. Ndërsa në hadithin tjetër foli qartë profeti alayhi salatu wassalam edhe në tha neve se prej veprave të mira, ato që më stepër mi peshojnë në peshoren e veprave të mira në ditën e gjykimit, dhe më stepër mi do t'i bëjmë dobi njeriu në ditë madhe që kemi shumë nevojë, janë husnul khuluq. Pra janë morali i mirë, janë sjellja e mirë, e të gjitha këto janë hadithe të sakta që burojnë nga feja jonë e madhe edhe nga feja jonë e pastër. Kush do të jetë afër profetit alayhi salatu wassalam ditën e gjykimit? Vjen një hadith tjetër që është shumë i madh dhe shumë kuptim plot, e kanë pyetur të dërguarin e Allahut dhe thotë se më së afërmi ditën e gjykimit me pozitë ndaj meje do të jetë e hasinuhum akhlaqa, do të jetë besimtarët me moralin edhe me sjelljen më të mirë. Janë ata të cilët shpërndajnë dashuri edhe presin dashuri, pra japin edhe falin vetëm mirësi tek vëllezrit edhe tek motrat e tyre. Dikush mund ta mendojë se morali i mirë edhe të udhëzosh njerëzit për moralin e mirë është gjëja e fundit që duhet të mësosh nga feja. Kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Kjo është një fatkeqësi shumë e madhe edhe ky është një problem shumë i madh në konceptimin e fesë. Edhe po të shohësh kjo vjen nga ata të cilët nuk kanë dijen e mjaftueshme, nga ata të cilët nuk nipen se kanë dijen e konsiderueshme dhe nuk e di se nga e marrin këtë dije. Një dietar shumë i madh, i cili është edhe me origjinë shqiptare, dietari i njohur, hoxha i njohur, Sheikh Muhammed Nasiruddin Albani, thot që njeriu edhe besimtari thot që të heci të t'japi Allahu sukses të edhe në këtë jetë, edhe në jetën tjetër, duhet që të ketë dy gjëra. E ka thënë që në vitin 2005, kur ka qenë mësim të hapur me njerëzit, duhet ketë dy gjëra. E para të sfijen, edhe dyta është terbije. Duhet ketë pra pastrim,
cili është pastrimi I zemrës edhe I shpirtit nga shirku, nga kufri, nga risit në fe, nga të gjitha ato që janë devijim, edhe të gjej rrugën e drejtë, gjej besimin e drejtë, por thot duhet edhe edukim. Duhet edhe edukim pa dyja këto nuk ka sukses muslimani në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Vllai im, të lutem mos u ngatro, edhe mos e keq kupto fen. Merre fen nga profeti ynë I madh, merre fen nga shokët e profetit, ata që jetuan me të, edhe e kuptuan fen më së miri, sepse aty do të djesh xhevahir, aty do të djesh vëzimin më të mirë, siç thash, ato ishin shembull në besim. Ato ishin shembull edhe në sjellje, sepse besimi është ai I cili të orienton për tek sjellja e mirë. E nëse besimi yt nuk të orienton për tek sjellja dhe morali I mirë, atëherë dije se besimin e ke me probleme. Muadh ibn Jabal, Zoti qoftë I kënaqur me të, një prej shokëve të profetit alayhi salatu wassalam. Muadh ibn Jabal I thot, isha me profetin e Allahut, paqja e Zotit qoftë me të. E thot po mjerte disa porosi, thot dhe më thot o Muadh, thot meri këto porosi prej meje. Meri këto porosi prej meje, sepse ky mund tjetë takimi I fundit që do të kemi bashkë. Dhe niste me një mision shumë ma, profeti alayhi salatu wassalam, që të përhapë të fenë, që të mëson të njerëz dhe fenë dhe do të shkote me një popu, të cilët ishin I dhujtarë, të cilët mund ishin feve tjera kryshtejero se qiput, të cilët ishin njerëz pa fenë basët. Ose ishin njerëz të devijuar dhe me probleme të mëdha, nuk ishin orientimin hyjnor. Atëherë profeti I Allahut I thotë, "Merri këto porosi prej meje se mbase ky do të jetë takimi I fundit me mua Muadh. Mbase Muadh nuk do të më shohësh më masi po më shef tani." E thotë prej porosive që më dha I dërguari I Allahut, thotë, "Hassin akhlaqaka bin nas." Thot, tjo Muadh, thot, përmisoj e thot moralin me njerëzit. Ku po shkote Muadhi, po shkote të mos besimtarët, po shkote të ato që I kishin bo shirkë Allahut, po shkote të ato që I kishin shpif Allahut në adhurime dhe në drejtën e ti, thot, përmisoj moralin edhe sjedhjen o Muadh. I ishin porosit nga porosit e fundit që I jetë të pra Muadhin, radiallahu anhu, profeti alayhi salatu wassalam. Pra ndaj neve, profeti I madh I njerëzimit në thotë, më I miri për jush, është më I miri që është me familjen e ti. E thotë, nuk ka dyshim, se unë thotë, jam më I miri me familjen ti me pra, se që jeni ju me familjet e juja. Pra, profeti alayhi salatu wassalam në mëson neve, se morali është pjesë e pandashme e besimit, edhe rrugës islame dhe rrugës drejtë, rrugës që neve në mësoj ky profet I madh edhe këto njerëz që jetun me të, që e konceptuan fen ashtu si që duhet. Islami kjo fe e madhe dhe formulat edhe orientimin e qartë, të cilat neve na I ruajnë zemrat edhe na mbulojnë me dashuri, sa më I sjellshëm edhe më I respektuar të jesh me njerëzit, aq më shumë do ta kesh edhe aq më të lartë do ta kesh pozitën tek Allahu xhelle xhelaluhu. Prandaj, po të shikosh mirë në fenë e madhe, në fenë islame, do të shohësh se Islami ka ndaluar ato gjëra të cilat fusin për çarkun, ato gjëra të cilat I ftofin zemrat, ato gjëra të cilat e fshin dashurinë midis besimtarëve. Do të shohësh se ka thënë hadithe shumë qarta I dërguari Allahut, thotë la yebir ba'dukum ala bay'i akhihi. Askush për jush mos guxoj që t'i prishi tregtin vllajt tim musliman. Mos shkoj pra te tjetri ndërkohë që ai është duke rënë pazar me vllajin e musliman. Pra, ti të shkosh në çeftas ose aty në sy ta ditë ti thua shiko kët mall që ka këtu, unë ta jap më lirë ty. Ose mos shesi thotë edhe as mos blej thotë, sepse shkon dikush edhe thotë një musliman ta blej unë me kaq. I shkon ky tjetri sepse I pëlqen malli dhe I thotë shiko thotë ky është duke thonë kaq, unë t'jam më shumë po deshe për mallin që keti. Edhe as mos hyni thot nga tresa thot, që kur dikush është duke parë një vajzë për nuse që të martohet, ti herësit pra duhet besimtari të jetë shumë korrekt, sepse këto janë burimi përçarjes, janë burimi ftofjes zemrave. E përveç këtyre jo vetëm këto, po edhe gjëra tjera pastaj pra, gjithçka që çon në përçarje, gjithçka që çon në ftofjen e dashurisë dhe të zemrave midis muslimanëve, dijeni se ajo nuk është rruga e Allahut.
salatu selam. Elus Allahu Jelle Jelaluhu që neve të na fali edhe të na mëshiroj, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. I dërguari i Allahut bënte një lutje dhe na mëson edhe neve këtë lutje të madhe, duke treguar rëndësinë që ka morali dhe sjellja. E ne do të vazhdojmë të flasim për moralin edhe sjelljen gjithmonë, sepse kjo është pjesë e mesazhit hyjnor dhe kjo është pjesë e besimit tonë. Ashtu siç do të flasim edhe për çështjet e besimit, ashtu siç do të flasim edhe për ligjet, edhe do të flasim edhe për rregullat fetare, edhe siç do të flasim edhe për temat aktuale, sepse feja e Allahut xhelle xhelaluhu ka të gjitha dhe është gjithëpërfshirëse. Ajo është metodë jetese dhe është sistem jetësor, nuk është vetëm thjesht një aspekt jetës, se në të kundërt pastaj kjo do ishte një gjymtim dhe do ishte një keq konceptim i kësaj feje shumë të madhe, do ishte një cungim i kësaj mirësie shumë të madhe. Lutej profetin alayhi salatu wassalam dhe thoshte: Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant. O Zoti im, të lutem ty, më udhëzo mua me moralet më të mira, nuk udhëzon për moralin e mirë askush tjetër përveç teje. Morali i mirë që ka mirësi prej Allahut, morali i mirë buroka prej Allahut xheleshan është sukses që ta jep vetëm i madhi Zot. E profeti alayhi salatu wassalam që kishte moralin më të lartë, akoma vazhdon edhe lutet për moralin e lartë, sepse don që t'i japi Allahu xhelle xhelalu gradët e larta që fitohen me moralin e lartë. Dhe gjithashtu lutej: wasrifni sayyaha la yasrifuha anni illa ant. Gjithashtu o Zot, më largo nga moralet e këqija, nga moralet e pista, nga gjërat e ulta, sepse vetëm ti je që mund të më largosh prej tyre edhe të më japësh suksesin e madh. Prandaj do të dëgjesh se profeti alayhi salatu wassalam ishte ai i cili shpërndante mirësi tek shokët e tij, po jo vetëm. Shpërndante mirësi për të gjithë njerëzit. Shpërndante mirësi për të gjithë ata që kishin të bënin me të, sepse ishte mëshirë për mbar njerëzin, ishte mëshirë për mbar njerëzin, jo vetëm për muslimanët. Do të gjesh që profeti alayhi salatu wassalam bënte shaka me shokët, i buzqeshte atyre, i falte vetëm mirësi, sa herë që e shikonin kishin kënaqësi që të rinin me profetin alayhi salatu wassalam. Asnjëherë nuk fuste për çarje, asnjëherë nuk orientonte për keq, por vetëm për mirë dhe vetëm për dashuri. Madje do të shohësh se nga ky moral i lartë, ai ishte pra i gatshëm që të sakrifikonte edhe nga vetvetja e tij. I vitet dikush me probleme në konceptim edhe me probleme në nivelin e tij. E kapte përfytyje dhe i shtrëngonte rrobën e dërguar i Allahut, megjithëse shumë i fuqishëm, më i fuqishëm se çdo burrë mbi sipërfaqen e tokës, bënte durim dhe i buzqeshte. Vinte dikush urinonte edhe në xhami, ai bënte durim, mësonte dhe mëshironte. Vinte dikush edhe fliste gjatë namazit, shqetësonte besimtarët sepse nuk e dinte. Ai mësonte edhe mëshironte. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E nuk ishte i tillë që të ruaj gabimet e njerëzve, edhe t'i godasi njerëzit, sepse shqyrë që i gjetëm i gabim që ta godasim neve këtë dhe të fusim përçarje tek njerëzit edhe t'i largojmë pra njerëzit nga mirësia e madhe. Elus Allahu xhelle xhelaluhu që neve të na fali dhe të na mëshiroj. Elus Allahu xhelle xhelaluhu që neve na bëj pjesë e moralit të mirë edhe moralit të lartë. Me të vërtetë o Zot, nuk udhëzon për moralin e mirë dhe të lartë vetëm se ti në dorën tënde është gjithçka. O Zot, do të lutemi që të na japësh mirësinë e kësaj jete dhe mirësinë e jetës tjetër. O Zot, na mësote që nuk e dimë, dhe na mëson që të punojmë me ato gjëra që i dimë. O Zot, ty të lutemi na largo nga çdo mëkat, nga çdo e keqje e cila na dëmton ne dhe na bën zyrt i jetën tonë këtë dynjë dhe na hirë. O Zot, ty të lutemi na jep forcën që neve të ngrihemi mbi të keqen edhe mbi mëkatin, e kur mos na mundi e keqja vetvetëve tona dhe e keqja e shejtanit.
mësuesit, një orientuesit. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu mu që për këtë gjuma, në i falit gjithë mëkatet, si shtot profeti alejhi salatu e selam, nga gjumaja në gjuma falen mëkatet, pra ta cilin, pra që e falin gjuman, e kjo është mirësine, ma mirësie, ma dhe o zot, mos ta humbim këtë mirësin. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu për i kësaj gjamië, dalim me hadhe dhe me problemet zjedme, e me duat pranume sepse Zoti është dëgjues edhe shikues i din hallet tona më së miri dhe ai është që përgjigjet lutjeve. Elus Allahu xhelle xhelalu na fali ne, i fali prindit tan dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata.